SPAK ka planuar të hapë hetimet për çështjen e teatrit kombëtar. Dhe në kohën që ka hapur hetimet, me ligj, ai duhet kishte shpallur sekuestrën mbi truallin e teatrit. Që do të thotë që ndalohet çdo punim, çdo veprim tjetër i mëtejshëm për ta çuar më përpara veprën penale. Dhe jemi në kushtet, po, është ashtu ndodh sot. Jo, sot ndodh që dhe në kundërshtim me vendimin e gjykatës kushtetuese vjet, që thoshte zotit kryetar të bashkisë, prona nuk është e jotja të ka kaluar në mënyrë të palishme, kështu që duhet kthyer tek i zoti, që është ministri i kulturës. Prandaj prona, e cila nuk kupton truallin me gjithë ndërtesën që nuk është më, që ai duhet ta gjejë mënyrën se si ta risjell aty, duhet t'ia kalosh ministrisë kulturës. Në ky person kryetari i bashkisë, duke sfiduar gjykatën kushtetuese, duke shkelur rënd në gjithë këtë shteti, vendimin e gjykatës supreme të Republikës Shqipërisë, dhe gjithashtu në kushtet që SPAK nuk bën detyrën e vet të shpallë sekuestron mbi truallin, të ndalojë çdo veprim mbi të. Ky person shpall tenderin e hapur për u thot firmave ndërtuese, hajdeni ndërtoni se ky mall është. Ju keni kërkuar rindërtimin e teatrit ashtu sikur se ka qenë, pa si, pamundur. Jo, është krejtësisht e mundur, pse është e pamundur është gjëma. A duan a deshin një teatr të ri? Një teatr të ri. Po pikrisht po, i ri do ndërtohet ai apo jo? Mund të ketë atë formë, mund të ketë atë mënyrë dhe një teatr tjetër ultramodern në një vend tjetër do është gjëma normale në botë. Jo, sepse rilindja ka bërë lëmsh trutë njerëzve dhe njerëzit pastaj flasin si u leverdi me interesa. Tirana është metropol, është rreth 1 milion banor. Dhe duhet së paku të ketë një teatr për çdo 100.000 banor. Ku janë këto teatra? Do të thonë, le të jetë ai teatr atje, të jetë një teatr të bulevardiri, ka vende dhe pranë qendrës, siç i takon në mënyrë dinjitoze një teatr kombëtar, të bëjnë sa të duan, por nuk duan. Sepse qëllimi është ndërtimi i kullave, pastrimi i paras. Shiheni, janë nuk e di se sa qindra mira apartamentet pashitura janë, ndërtohet pa pasur nevojë ky qytet që të ndërtohen të reja dhe mbeten pashitur.